E kish marrë një farë hapi kësi të kaltërt edhe e ka lëshu zemra, burr. E zemëndën aro, aro, sin këtë do shpa ile, ile, dhe mos të tile, tile. A din mëre ti se s'kam vend fletore ku me ta shkru veresi e kafen unë e ty? Një shoki tonë, a di që kena të përbashkët kështu, i di që baba burra dhe keni farë deke e rondë kështu, a din që thonë jo dek me krye një astek, po dek pak ma ndryshe burra, a din se ai tipi e kish marrë një farë hapi kësi të kaltërt edhe e ka lëshu zemra burr, edhe tani na shku me po atë shokin, edhe pi thojna ngushllime burr e kësi sende, kjo ja bëjke s'ka problem. S'ka problem të ke që o dek në qatë mënyrë. O burr, qa të fol mër burr pa lidhje, andej për të kjo hoxha sa më i ke, ja bëjke, o xhemat, kujdesni, kujdesni nga veprat e juja, kjo që i ke dorën, ja bëjke hoxha, s'ka problem, s'ka problem. Ko janë unë burrë, s'di qa me bo me të. Ndalo, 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 sikur unë s'ka dosh kërkush, a, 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 aro, a, a, aro, ndalo, ndalo, zemëndën aro, aro, sin këtë dosh pa ile, ile, dhe mos të tile, tile. Kaka, çfarë espresso burr, ka ja nonën a, kaka. Bombë espresso burr. Të zjalumenka që t'ja junkit që të një espresso gjysë 50 që bën edhe 70 që me konë bën s'ka problem. Po shallojnë për një me e ki burra. A ki për një me burr? Junkie me ty jam të fola, a ki për një me? Po, për një me. A din mëre ti se s'kam vend fletore ku me ta shkru veresi e kafen unë e ty? Po, me një janar t'i kthej. O, Allah i perendi, o, Allah, u kry janari, o, junkie, u kry janari, o, burr. Po të zjalumenka vjen tjetri.